Fakti që kjo dit i mbledh gjithë në vosesit këtu, fakti që kjo dit tregon se kjo vend ka shumë tradita, si sport, si kultur, fakti që to bukurinë natyrore, dhe unë du të them që një falemderim veçan du të shkoj për kolonin e piktorëve dhe piktorë që kanë ardhë nga Maqedonia, nga Kosova dhe nga Tirana, janë të nëmbi 25 piktorë që sot me të vërtet kanë shprej konsideratat dhe kanë shprej vërsimin e veçan për këtë bukurinë natyrore të zonës tuj, dhe do pasqyrojnë kuptohet edhe punimet e tyre këto bukurisë natyrore, tregojnë që në Vosej Shishtavecje të gjithë zona e Dyrkëzvanëve është një zonë turistike me një perspektivë sigurt. Me vërtet mund të ketë largim të pjesëshëm të banorëve nga në Vosej Shishtavecje dhe zonat për rreth, po ju garantoj që shumë shpejt Shishtavecje dhe në Vosej dhe gjithë Dyrkëzvanëve do të bëhet një atraksion turistik kur çdo familje mund ta garantojë. Emiliano Anuzi. Ich habe das hier.